Klinika Onkologjisë është klinikë e cila ka fillu me funksionu nga viti 2010 dhe prej atëherë ka shënuar progres. Ditë sotit në klinikën onkologjisë punohet në dy reparte, do të repartin e kimioterapisë dhe repartin e radioterapisë dhe punojnë me kapacitetet të plota, punojnë 19 mjek, prej tyre 6 në radioterapi dhe 13 në kimioterapi. Klinika punon 24 orë, zakonisht deri në ora 1 dhe ndrimi tjetër fillon prej orës 7 deri në 7 mëngjes, që është shërbim i ri i filluar në vitin e kaluar. Numri pacientëve cilët e frekuentojnë klinikën tonë variron nga dita në ditë, mesatarisht kimioterapi marrin çdo ditë prej 130 dhe 150 pacientë, ndërka shërbimin e radioterapisë me mjekim kurativ, si që themi ne për rezatim përshërim dhe rezatim paliativ, gjatë ditës numri pacientëve cilët e frekuentojnë ose e marrin këtë shërbim shkon prej 70 deri 90 pacientë. Pra, brenda një dite në klinikën onkologjisë kemi mbi 220 pacient, që është numër shumë i madh, numër pra që na bën neve me një punë, na bën neve të punojmë shumë dhe të kemi një përkushtim shumë të madh. Dhe kohëve të fundit edhe do të shërbimet, gama shërbimeve është në ngritje, dhënia kimioterapisë 24 orëshe, pastaj dhënia formave të reja të ilaçeve, si dhe shërbimet e reja në kuadër të radioterapisë, të cilës shpresojmë këtë vit do të funksionalizohen si që shërbimi brajterapis, si dhe në fund të këti viti ose fillim viti dashëm një shërbim shumë i ri në kuadrë të prap të radioterapis, një form e veçant e mjekimit në reze si që quajmë ne një IMRT, e cila me blerin aparatit ri do të na lecoj neve punën shumë, e sidomos do të jetë benefit shumë të madhë pacientët cilë të vojnë dhe të smundje. Pacientët cilë të diagnostikohen me smundje malinje në teritorin Republikës Kosovës, pra qytetarë tonë, shërbimin e kanë falas, problemet kanë qenë, shpesojmë të mos ekzistojnë, problemet në furnizim e ilaqe dhe ndo njerë prishe cilët kanë mund me ndodhë në aparat, për ndryshe dita ditës këto për përmisohen dhe kjo shërbim bëhet falas, kështu që pacientë tonë s'ka nevoj të bredhin rrugve jashtë, të dalin jashtë Kosovës, të kërkojnë mjekim për ato forma të mjekimit për smundjet malinje të cilët ne në klinikën tonë i ofrojmë me standarde bashkohore dhe të barabarta me vendet e rajonit.